Rreth 1 javë më parë, Ani Dyrmishi, drejtori i kurudhave shqiptare, dha dorë heqje nga kjo detyrë që ushtronte që nga viti 2017. Në vendin e tij është emëruar tashmë Gentian Liko, menaxher projektesh në fushën e ndërtimit dhe infrastrukturës. Referuari i shkrimit të tij, më herët ai ka punuar dhe jetuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndërsa së fundmi, drejtuesi i ri i kurudhave shqiptare Gentian Liko ka mbajtur postin e nënkryetarit të bordit dhe sekretarit në Ministrinë e Infrastrukturës dhe Energjisë.